zakonisht bëja i gare, po, s'ta shikëm seriozisht. Ja ku njës birë mutu që po më shtenë edhe mu farë kafë. Mara klashore, të në ty me të shtim probleme, a? Unë ty! Unë! Kushe tu i mojtë më reketë në këtë lashë vene? Kushe në atë? A e një mërë jo normal, kushe tu u merë me nonën tonë, birë? Kushe tu i jep me ongër? Kushe tu i jep ore, birë? Unë atë? Ti e dëmë, birë, që s'maj. Po rreto, mo të s***it, birë, rreto! Rreto, birë, asë nuk jem ka mëj që shto, birë. Asu nuk jem ka moj, që shtu nuk po moj. Mas kejt senëv që jom bu, mas kejt senëv që i kom kalu të shkon ma bën mu, nuk bën. Te mu. E jetu e po vetën, birë. E jetu e po që jetë mbu mu. Nuk jem ka moj, mo, birë, nuk jem të mujt, nuk po moj. S'po moj, birë.